Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Urgjente, Kryeministri Rama niset për udhëtim, vjen lajmi që askush nuk e priste të ndodhte. Edi Rama ka dhënë lajmin e mirë sa i është nisur drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës me qëllim për të siguruar vaksinën kundër COVID-19 për të gjithë popullin shqiptar, që duhet të vaksinohet sa më shpejt dhe të mos infektohemi me koronavirus. Ai njofton se do të ketë takim me prodhuesin e vaksinës dhe shton se nuk do të lërë gur pa lëvizur për të siguruar atë dhe njerëzit të vaksinohen e të shpëtojnë nga virusi, pasi vaksina është shpëtimi më i madh për Covidin. Ai ka thënë, sigurimi i saj sa më parë është një prioritet i jonë kundër virusit të padukshëm dhe s'do lëmë gur pa luajtur që vaksina të fillojë të vijë sa më parë në Shqipëri. Kontakti sy më sy me prodhuesin e vaksinës i shërben këtij qëllimi, rrugës për në Shtetet e Bashkuara. Shkrua Rama në postimin e tij, shpresojmë që çdo gjë të bëhet më mirë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.